I'm spending all of my cash. Ok, mund që është pas me fillu për video, atër i du shumë like-a edhe me sarani, dhe me thonë, me komentua, me vazhdu ala, dhe me thonë me YouTube. Ok, pra njerës, që është përshën i sot korë një moment i shumë pritur për pianës të me popashtu, në është ajo, ju do kom ju përqyri këtë video, kështu që njerës, atër like shumë, edhe pra moment i shumë pritur është, dhe me thonë që më korë, kire ri, disha re, edhe, a kini pa në arë në ashtatën ok, pra njerëz, kadal e shtashti, këra me po edhe bishëm për mas, dhe me thonim të e këshur që një vjetë këtë këra me ble, a më besoj që ja ka vlejt, shumë ja ka vlejt, edhe pra, kis me që tash kadal e këra me po unboxing, edhe review këtë kërë në temë 3, kështu që njerëz, para se me fillu, edhe njerë për lusë shumë, me shpërndo këtë video, edhe like, shumë. Ok, pra, që tash edhe mas pak minuta, që mas pak minuta, pas pak sekunda është për juve, ka me bo dhe me thonë, dhe pika shumë të forta këna mi bo, këna me testu këtë kërë, këna mi testu këshnicat, këna mi pa dhe me thonë, disa veqëri dhe me thonë features për juve, anglisht e në qaj vene, dhe me thonë, këna mi pa dhe features që si këna mi pa të asë një kërë, dhe me thonë të papa me na jërë, ka më konë edhe pra, a e një gati. Pra, kada ka dore pjanisim edhe pe, hapim bishën, kështu që njerëz, s'na ka me të nëjë sanë tjetër, veç me prit edhe i shala ju pëlqen. Shkojmë. Ok, pra njerëz, ka në momenti me hap bishën, edhe pra nuk po di që amoj me thonë, për këtë kërë ka shumë, shka me foj, këtë e me dojmë babi koqën, ka me një mu pak me qëllë këtë bishë, po, para se masi, mërë një dhe popcorn, nëse keni më knosë me këtë video. Kështu që njerëz, ka dolli, ka arë fundi, jo fundi, po fillimi dhe me thonë, se dhe me thonë është një kërë 0-0 para një ave që dalë, dhe me thonë ishte 2-3 km dhe isa e pruna është të vendi, sa ma shtrypi kamionit dhe me thonë, edhe pra, ka dalë, i kërë në kua, edhe ma pika që e gati. Hajde, me bismila me kom gjep pështu, edhe ka dalë, opa, 2020 Toyota 4Runner, okej. Pika e parë, dhe me thonë që këna me full, këna me bu një review të eksteriorit ma stari, edhe kur të bujmë review në eksteriorit ma ne këna me i edhe mrena që shka mu dokë, që ka me pas mrena, ma sa ne këna me full për disa veqori që i ka kërri, këna me testu koshnicat, këna me testu senzorat që i ka kërri, këna me testu gjithë shka që a ka kërri. Kështë që njerëz, ka dalë, dhe me thonë pjanisi me full për eksteriorin, spari është një ngjyrë bardhë dhe me thonë edhe i ka desenu që i ka dizajnu një kompanije madhe Gjermane i ka dhe me thonë disa vizatime kënejna edhe që shpeshën i dogën për fantazi ka vizatime dhe me thonë si shpeshën i këtu i ka dhe me thonë do shtypje që mund tukë ma je kërkeri i ka dhe disa vizatime këtu dhe me thonë për i kompanijës Gjermane matë fundi dhe me thonë veç tipi 2020 e ka këtë sen antenu në normal për mullin me SpaceX në direkt e ka. Tu po ashtu si që më të ashtu i ka dhe këto vizatimet e veta prej kompanis i ka dhe pasqyre këtu me senzora dhe me thonë djem të kalëzën dhe me thonë kur vjen kërri kur e kjo për gjitha sant i kalëzën edhe pra i ka dhe të brava dhe me thonë kështu i qelë me edhe me telefon mund mi qelë e provojnë a ma vonë kur t'i kalëzën a veqërit e kërët veqërën i me këshur vitin dërin fun edhe këtu për mas disa vizatime këtëna edhe i ka dhe me thonë gumat mos t'i harrojmë, i ka me kamera dhe me thonë i ka kamerat ndisqe, edhe senzorit i ka ndisqe t'jon prej ngjyrës t'ari dhe me thonë 18 karat edhe nuk po disha me thonë ma shumë për goma po, mos t'haroj, i ka dhe me thonë senzorat dhe me thonë e dalën kuro verë dhe kuro dimër puna që shëndronë gumat vete o për verë o për dimër e në këto guma të shëni dhe me thonë që ta shem ka vjeshta dhe si ka dhe thejpat shumë të mdhaj po, kur vim të dimri dhe me thonë kanë mu bo shumë atë noja dhe kanë mjaqit dhe me thonë vetë automatikisht i ndrojtë sistemi. Kështë që njerë, qka me thonë, auspuj dhe me thonë, auspujnë këna me provu, tash t'i kur të dhezim edhe kërën, një kalëzë e zonin e kërët, pra dhe me thonë është një auspuj
i vitit fundit, do me thonë klasa ma e fundit e Augsburgit edhe zoni, do me thonë është në ekstrem nivel. Kështu që njerëz, okej, okay. Tu për mas, qa me thonë, vetë peshëmi. Do me thonë Forerunner 400, ku ai fuqi, do me thonë këtu, Traffic Zero është fake, do me thonë ka ma shumë, po do me thonë qyrtashën ka rrenjë këtu, edhe qa ka në ajzen hadhe këtu se ka dhe dizajnë e tjera, do me thonë që mëni mi po. Tu, dhe me thonë, është aposta të më apru pahiri në habit e kanë hangër pak, po s'ka lidhje. Dhe me thonë, gjithë shka në level, edhe pësë është vetë e dizajnu me që ashtu më konë, ama e kanë bo dhe ma bukur, po s'ka lidhje. Okej, kjo këtu. Kjo është një senzor, dhe me thonë, me wireless, i cili mundet me kapë me ngrej kerin me rrymë, dhe me thonë, veç për Tesla kjo, edhe mundesh me mush kerin një kosish këtu, dhe me thonë, me rrymë. Nëse po në Kosovë s'ka shumë asi, ama ma kam pru me gjep dhe me thonë këta vetë veç është i aty edhe mushër kjeri s'ka nëmi për benzenish. Kështu që njerës këto janë sane që i fshinë gjomat, janë dizajnu me pashtu nga jo kompania që jo përmena ma për para. I fshinë gjomat dhe me thonë s'kom në ujë aty me prejkë pullishe e detektojnë vetë me senzor, edhe s'po di që me thonë ma shumë për këtë sen. Kështu që shta shka dhe ka dole, edhe një sen shumë të fort këmi u kazush dash, a e një gati njerës. Gjomi ke pejkit mundet më shelë dhe me thonë me pu mrena. Prit e provaj, prit më shtu. Okej, okay, e një gati me pas, shkojnë 3, 2, 1. Pro njërës mundi me pati me thonë që edhe gjomi ke pejkit tere 5 automatikë, 2 automatikë, kërë e puna. Pro njërës mundi me pati që gja nuk e po aksë një kërë dhe me thonë që që me japani që të du edhe kërë një që e gati në pasë që. Volanin e kena dhe me thonë me nëzemi, me ftofje edhe tenjë të rrëri dhe me thonë s'po di që më gazu ma shumë drusë në shpejtësive dhe me thonë këtë butoni këtu switch dhe me thonë si të prek, vishë switch dhe me thonë prej manualit automatik edhe ma qëtë dhe me thonë plus minus. Kështu që njerës që atë është ta me të regull tjetër është dhe me thonë këtu i kena disa opcione tjera në drusë në shpejtësive dytë. Po që a janë këto nëse është ty dhe me thonë të i poshte kjo janë njës me ngrej me 4 rotat gjipi edhe jo që ngrej me 4 rotat. Po nëse shkojmë edhe kështu dhe me thonë janë njës i midal krat po atë sani nuk nuk ka zëmë vëgjë se ma ka nalë dhe me thonë prodhimi i këti lojt veturës ma ka mbu mëse i shfaq kështu sani në video se vishti i ki edhe dhe me thonë të nëzeme aktu i kem të nëzeme shumë interesante dhe shumë dinamike. Dhe me thonë të abonë fdoft apo në zetë në sekund, vesh TSG, ku po dhe me të ndrejsh edhe dhe me thonë kjo të abonë në sekund. Kështu që njerës kjo, kjeri jam i undraf që kom qyrë që një vjetë me bli edhe ka rëkua shu qyrë bizotit me bli. Pas qyrë të dyrin qyrë e kom me kënd vdeku ma nejna, me kënd vdeku nëse o nëj kush të nga për cilë apo nëj sen. Të nga kaluz nga i sen nga bën pas qyla pipipipipi për ujo bu dal. Dhe me thonë se që shënin këtë trafikun këtu i ka senzorat dhe me thonë kjeri për para që
nuk të lenë më rrugë, nëse në shkoj që shtu, ajtë më aksan vëllonin vetë, edhe nuk më lenë më rrugë. Dhe me thonë, s'pa du me i gara me që t'kejnë në shtimë, me që t'jemi edhe nëse më jo me kalu. Po, t'ashti dhe me thonë, kanë amunat të mi qitë pak me mush, dhe me thonë se adin me rrim t'asht me mush, se na vynë që shtu, edhe planjerës, qa ka në asajnë tjetër në këtë interior, ka këtu të shpejtësit, dhe me thonë, është me milje, që kuatëzohën vërë para nëse pajtet, është me milje, dhe me thonë, 60 milje i beni shenur këtu, edhe pak pas kem në shku, se arronë është tjelë në shpejtësit, jem ka pak probleme, por nuk ka lidhe se besoj. Shtu këna me i, ta shenë njërës. Nalëm këtu të parkingu i Hibit, edhe nalëm të ashtë të shkojnë foli me ata me pika një kafe dhe me thonë edhe kjerën me vetë qapapin. Shtu që njerës për interior ke që kash, për mas dhe me thonë e shenë që ka edhe vend të rashëm dhe me thonë që mundin më ullë aty mrena edhe më knaqë. Kështu që njerës këtu dhe me thonë mundet me nëzonë edhe stane dhe me thonë mësa kila, një 3 kila mundet me nëzonë. Kështu që shtim që ka dojnë nga këtu edhe te rrushnja dhe me thonë te freni i dorës e ka dhe me thonë me ashtë bullet dhe me thonë klopës asit mama si me brina që shumë e madhe edhe këtu dhe me thonë një sy peshku që në alen dorën më konë ma elastike edhe më konë ma e nevojshme. Kështu që njerës kjo digitroni këtu që mërën me kontrolu leda të kjerët dhe me thonë ka shumë leda këtu kjerë amës pjo shfaqe dhe këtu ose së nata ala dhe zënë automatikisht natën. Edhe dhe me thonë i ka dhe ishtë këtu nalë që mërën me adhes drita kur të shrojnë nëjë sanë. Edhe kjo qëta së pëdu me u kalëzumë qëka është, po së pëdija me u kalëzumë. Okej, vishtë më nëja me u kalëzumë a jumë. Ha, hajt pjo kalëzumë. Okej, qëky sen, dhe me thonë nëse na e hegëm këtë butoni që na ndronë aktivizus të shpejtësive, që i cili u hekë. Edhe shtim që të sen ishtë, dhe me thonë ndodhe papritura. Ndodhë që kjerë hen në rejtë mërë edhe mund është me bo drifta edhe me thonë me kërë. Kështë që njerëz nuk po di qa me halzu absolut ma shumë për interior edhe ta shdera me shku me provu dhe me thonë stabilitetin e kjerët me këshur që shumë a përkthej sa o mirë dhera me provu koshnicat dhera me provu sa dhe me thonë për sa sekunda ko qëtë koshnica dhera me provu për sa shkon kjerë për sa sekunda shkon 0-60 mile që dhe me thonë 0-100 me kilometra sërë në tashmë Amerikë më lidhë shumë edhe po përdori kjerë Amerikane. Edhe dhe me thonë këtu e keni dhe me thonë kur por njëri dhe me thonë a mjë qitë me njëra ashtash edhe është një stanë shumë i nevojshëm që në avim neve shqiptarve kur ojmë pasëll këtu këtë birën këtu dhe me thonë të radionin e keni perfekt dhe me thonë mundim i po kamera 360 shkallë e sene edhe mundim më aktivizu qdo sen, ka bluetooth, ka qdo sen edhe qanë e kamera tjetër me kalzu dyrë t'i pajtet ma për para kështu që edhe këtu nalti kemë sanet për syza e për dokumenta. Këtu i lo dokumenta të në zakonisht. Pas qyre një ako me i krejt jem se më pengoj këtë deal i për mas pike pekit kureke. Edhe gjithë që kanë rëgjë këtë me thonë me interior. Edhe të ashtë që shkojna me testimin e stabilitetit kjerit. Okej, pra njërë që sa shkojnë me shku me testu dhe me thonë koshnicat e kjerit. Po mas që ti testojnë dhe me thonë koshnicat e kjerit, kanë me shku me testu edhe stabilitetin e kjerit dhe me thonë qyshe na për këthesa a o mirë. Edhe dhe me thonë për këtë video dhe me thonë për këtë që kjo. Kështu që njerëz përshkojnë njerë të testojnë edhe gumat e kjerët këto koshnicat e kjerët edhe dhe me thonë shkojnë ato një me testu edhe stabilitetin. Kështu që njerëz përshkojnë. Okej, masi e pajtë dhe me thonë edhe dhe me thonë koshnicat e kjerë qyshion dhe me thonë pëlqyn s'ken t'kesha për këtë kërë edhe t'ashti këna me shku me stabilizu me këshyr stabilitetin e kjerë dhe me thonë a për këthesa edhe me këshyr qyshosht. Kështu që pi u marrë pak me drenë me veti edhe në shenit pak të në gjitha në nga ka vendi ma i fort në pej edhe pra shkojmë se bashko. If it ain't authentic, I don't want it.
Middle fingers up, I don't care about opinions. Yeah, I ain't more concerned with stacking these figures. Yeah, no, I'm not concerned with none of these bitches. Yeah, she called my phone and I ain't trying to hear it. I'm on the way right now. I'm making plays right now. We making waves right now. What can they say right now? I'm on the way, we making plays. I'm on the way, we making waves. I'm on the way, we making plays. I'm on the way, we making waves. Yeah. Back, like I never left. Nike all on me, I deserve a check. Niggas mad, I got them upset. I ain't live for muscle, but I still flex. You ain't talking money, then I got no interest. Ballin' on these niggas, what I do best. Any nigga hatin', man, tell them niggas stay. I'm on the way right now. I'm making plays right now. We making waves right now. What can they say right now? I'm on the way, we making plays. I'm on the way, we making waves. I'm on the way, we making plays. I'm on the way, we making waves. Yeah. Yeah, I'm back with a vengeance. Tell me why you niggas mad, why you in your feelings, and why y'all act like bitches. I'm the type to go and get the money. You the type to watch a nigga go out and get it. I'm the type to save my bread. You the type to go out and spend it. Fuck it, I need a crib with a view. I need a bad chick too. I need a couple foreigns outside. Like damn, which one do I choose? I'm trying to make sure my mama's straight. Gotta make sure that the family good. Gotta make sure that we got a plate. That's how I know that we eating good. Cause I'm on the way right now. I'm making plays right now. We making waves right now. What can they say right now? I'm on the way, we making plays. I'm on the way, we making waves. I'm on the way, we making plays. I'm on the way, we making waves. Yeah. Okay, planers, besoj që përqeni video keq kash, e po të nga përkëthej sa në bas dronit dhe me thonë edhe i shola keni bo enjoy që të muzik që e kumë bo, kështu që njerëz, atare, nësi ka pëlqy kjo video, nësi ka pëlqy bisha e miri, by the way, mësë të mërë në Iceland, së rezesh që kumë folë në Iceland pari dhe për ta, zë kumë bish ajgore dhe me thonë kumë pas qef mi u bo pak ajgore, mas edhe kompiter, mas edhe grafik kompiterit nuk kom, kështu që njerëz, po ta qef pak me bua e gore, po s'na ndonë shumë edhe pikirë të temë tërë dhe me thonë e o një 4-5 mujtë dhe me thonë keni me po edhe videon për i me dhe me thonë kështu që nësi ju ka pëlqyë kjo video atare bëjnë shumë lojka, shumë komente edhe ju dua shumë tëmë tëmë. Okej, pra dhe me thonë një matë kina ka i vu, jo s***a. Ej, kamë. Okej. Okej, nuk e di që avana një është kjo mos gjëmë, gjithë absolut. O kaj pesen kere ri, o kaj pesen kere ri, nuk kena ka i shala juve dhe me thonë që gjëmë farin frau që piti kere. Se o shumë në në mirë. Gjallan! Okej, perfekt. Vazhdojmë të ashtë të pjesë akumetem. Pas volani dhe me thonë bukur që e kena,